Dhe shpe poshi 68 vjeç gjeti vdekjen si pasojë një aksidenti rrugor në vendin e quajtur Aliaj, pjesë e aksit rrugor Shkodër-Hanihotit. Ai ka qenë duke lëvizur në këmbë dhe në momentin kur ka tentuar të kalojë në krahun tjetër të rrugës, u përplas nga automjeti me drejtues një 20 vjeçar. Goditja ka qenë fatale për 68 vjeçarin i cili gjeti vdekjen në vend, pa arritur të marrë ndihmën e parë. Policia rrugore dhe grupi hetimor mbërritën në vendngjarje dhe nisën punën për të zbardhur shkaqet e këtij aksidenti. Uniformat blu shoqëruan në komisariat drejtuesin e mjetit shtetasin me inicialet KS për kryerjen e veprimeve të mëtejshme procedurale. Rruga Shkodër-Hanihotit mbetet një ndër njollat e zeza të qarkut Shkodër ku aksidentet me pasojën e jetnjerëzish kanë qenë të shpeshta. Mungesa e mbi dhe nën kalimeve si dhe ndriçimi gjatë orëve të natës janë problematikat kryesore të saj, pasi u përshkon në gjithë gjatësinë zona të banuara, që për ndërtimit të tij ky segment rrugor nuk ka përmbushur parametrat e kërkuara të sigurisë.